Dias Vilém. Escola Dias Vilém. Për këtë erdhën 260 fëmijë nga 11 rrethe të Shqipërisë në konferencën e qeverive të nxënësve, organizuar nga World Vision. Erdhën tek shkolla që flet për një shkollë miqësore. Për shkollë, për dije, për zhvillim, për ta bërë shkollën më miqësore, sepse edhe pse të ligjëruara prej vitesh, qeveritë e nxënësve kanë ende nevojë për fuqizim. Projekti që këta fëmijë kanë nuk limitohet vetëm në të mësuarin e tyre akademik, por projekti edukimit ka nevojë që të fokusohet gjithmonë më shumë te të mësuarit gjatë gjithë jetës. Duke filluar që nga mosha më e hershme, tek fëmijët e paraadoleshencës, siç ishin këta fëmijë ishin këtu sot, duke vazhduar dhe me të rinjtë më parë. Që shkolla të jetë më miqësore, këto qeveri duhet të jenë më të forta. Forca e tyre janë këta fëmijë. World Vision është ndër të parat organizata që punon seriozisht me qeveritë e nxënësve për t'i vënë me të vërtetë në jetë, për t'i bërë funksionale dhe të forta. Për këtë po punojmë prej 8 vjetësh. Në këtë konferencë, për herë të parë fëmijët mësuan si të ngrënë klubet e debatit. Fiton disa aftësi debatuese. Ti je një qytetar më i kompetentuar, je një qytetar që nxit mendimin, nxit komunikimin dhe je një qytetar që mund të përballesh nesër pas nesër me strukturat e padrejta. Për herë të parë, mësuan si të përgjigjen emergjencave. Mësuan si të shmangin shkeljen e të drejtave të tyre. Ku mendoni se te guna seksuale? Mësuan se vajzat janë të parabarta me djemtë. Mësuan si të marrin më të mirën nga një orë mësimi. Mësuan si të aplikojnë për projektet konkrete. Që ka ndërmarrësi? A duhet të qeverian të bashkëpunon me një shkollë zviceriane? Mësuan si të bëhen palë me komunitetin e tyre. Bashkëpunimi me komunitetin dhe me familje, ju bëre lundur nga disa iniciativa të ndryshme që ka ndërmarrë shkolla jonë, një ndër të cilat është ajo e cilës ujit në ambjente të shkollës. Ua mësuam të gjitha këto, sepse ato janë 8 shtyllat e shkollës miqësore. Sfida që ne kemi, i shikojmë si një mal të lartë që duhet ngjitur e që duhet marrim sa më shumë njerëz me vete duke u ngjitur këtë mal në mënyrë që të kemi sa më shumë mbështetje. Sigurojmë ose kanë një pritshmëri mjaft të lartë nga stafi dhe vetë që po arrijnë objektivin. Pasioni i tyre mbështetet jo vetëm nga World Vision, por edhe nga futbollistët e skuadrës kombëtare. Fëmijët kanë ide, energji dhe kaq shumë dëshira për ta bërë shkollën me të vërtetë miqësore. Ata e dinë mirë se kanë rrugë të gjatë për të bërë. World Vision do t'u jetë në krah.